Rrugtimi ime në këtë industri ka mbi 30 vite që e kam filluar me hapat e para që në veri të Shqipërisë, në qytetin e Fusharësit, dhe ma vonë me proponimin e thjesht, kam arritur të zbres deri në Kurbin, në Leq, aty ku ishte industria shumë e zhvilluar e drorit, dhe ma vonë në vitin 2001 kam arritur të ndërtoj në Tiranë një ambient me 8.000 metra katror dhe 7.000 metra katror e godin. Indicjet e para në zonën ku ju banonit, nga i morët, pse në këtë fush? Indicjet e para i mora për arsye se vazhdimisht ajo zonë ishte mbuluar me pyje dhe ka qenë vendi me shumë pyje në Shqipëri, po të thush, dhe aty unë punoja, kisha marrë dhe shkollën e mesme për silvikulturë dhe punoja për në atë sektor dhe ato ishin fillimet e para të mijat. Ishte një kohë kur në fakt përdoreshin pra pyjet industria e drurit, ndërkohë jemi në një kohë tjetër ku e kemi në zbatim moratoriumin, apo jo? Ajo kohë u ba moratoriumi, tashi ne danë të para zakonisht i marrim të gjitha nga Malizi, nga Bosnja, nga Serbia marrim një pjesë edhe nga Italia, dhe në Shqipëri aktualisht nuk është shfrytëzohet me rregulla dhe nuk lejohet të shfrytëzohet lënda e drurit. Cilat janë mësimet apo përvojat më të rëndësishme që ju kanë ndihmuar që të ndërtoni një kompani të suksesshme? Po flasim për një sukses të Ardenos sot. Kompania suksesshme, unë i kam me fillimet e saj, duke bashkëpunuar me firma italiane mjaft precizioze, ku arrita t'i bind dhe serioziteti i firmës time të bashkëpunoj me ta dhe ata ngritën një fabrikë në Leq të Kurbinit. Dhe ma vonë, ata duke pa e curin që vështirësi që u krijuan këtu në vendin tonë, ata u larguan dhe lanë fabrikën pa aty dhe unë vazhdimisht e kisha ëndër ndërtimin e një karrike industriale në Shqipëri. Dhe me këtë rast unë përvetësova gjithë teknologjinë për karrike dhe arrita ta ngrij në Tiranë. Dhe sot nuk kemi vetëm karrige, por do t'i shpjegojmë edhe ambicjet në të ardhmen, ndërkohë kemi ndjekur në pjesën e parë të gjithë morinë e produkteve që u ofroni. Plot 30 vite, siç ju e thatë, por si e përshkruani nga fillimet e deri më tani? Vështirësitë, jeni të kënaqur me çka keni arritur? Fillimet kanë qenë mjaft të vështira, por energjia pozitive dhe ambicia për të ndërtuar biznes e për të ecë drejt suksesit ishin mjaft të mëdha. Dhe aty nuk është marrë asnjë diçka parasysh, vetëm punë dhe seriozitet. Kurse ma vonë filloi ngritja e teknologjisë më moderne dhe gjatë rrugës ka pas vështirësi, ka pas edhe kënaqësi, sidomos vështirësitë më të mëdha janë krijuar me rastin e Covidit, ku kemi ndërprer punën për 5-6 muaj dhe aty ka qenë një... Ajo përshkruhet si pjesa më vështirë në gjithë 30 ditë? Pjesa më vështirë e rrugtimit tim është pjesa e Covidit. Kur ndërprerja e punës dhe mos puna, dhe me thonë edhe mos të kesh të shitje. Mungonin porosit, mungon të prodhimi. Mungon të gjithka, mungon të rruga, mungon të lëvizja, telefonata, dhe çdo gjë ishte në stagnacion. Ndërkohë ju kishit investuar. Ne kishim investuar dhe unë vetëm 15 ditë kam kam lanë punëtor në shtëpi dhe ditë tjera kam punuar duke pasur reparte, duke ba sistemime të ndryshme, vetëm për të majtë punëtorët në punë që mos largohen. Ishte një kohë pazakont për të gjithë, por le ta lëm pas e ardhmja. Vizioni që keni për kompaninë tuaj? Vizioni i kompanisë tonë është mjaft i largët dhe ne kemi arritë gjithë ato suksese, jo vetëm në fushën e përpunimit të drurit, por edhe të mobilimit. Ne arrim sot të bëjmë mobilime moderne, klasike, sipas porosive të klientit, të personalizuar dhe kemi një treg mjaft të kënaqshëm në Shqipëri dhe jashtë vendit. Ku eksportoni ju? Ne eksportojmë produkte të gatshme, shumicën e eksportojmë në Malzi, ku kemi klienta të shumicës, jemi mjaft kënaqur me Malinezi, në Kosovë, në Greqi, në Itali prap eksportojmë, por atje eksportojmë zakonisht të lanë jo të përpunuara thellësisht, vetëm gjysmë të gatshme, dhe klientë mjaft të mirë kemi në zonën Gjermane, në Austri, në Angli, edhe në Zvicër kemi dhe deri në Austrinë e largët. Çfarë ka bërë Ardeno që është zgjedhur nga kompanitë jo vetëm të rajonit, por edhe kompani të tjera evropiane për të marrë produkte në gjithmorinë e kompanive produse dhe përpunuese që ka? Asistenca dhe eksperienca e marrën nga firmat italiane, firma mjaft prestigjioze si Caligaris, Palma, Topsedia,
Gruristan Sedja, ne na ka imponuar dhe na ka specializuar që të jemi mjaft korrekt me cilësinë dhe nuk bëjmë asnjë lëshim për sa i përket cilësisë dhe korrektsisë. Përse Ardeno dhe Tonina Lia është për e famshme dhe temë prezente, e njohur në mediat ballkanike në këtë industri? Fama kësaj vjen duke pas një eksperiencë gjatë dhe rruga jonë ka qenë mjaft e mirë, klientat tonë janë të kënaqur, kudo flitet mirë për ne, ne s'kemi ba asnjë lëshim në kuadrin e cilësisë, sasisë edhe të kohës të produktit. Ne pam edhe në kompani shumë pajisje, shumë makineri të marra kohë më parë, por edhe të fundit. Sa investoni në teknologji? Ne kemi investuar në teknologji që në vitet 2005, kemi investuar rreth 500 mijë në teknologji për punimin e karrikës, që janë linje mjaft moderne, të robotizuara dhe kanë kapacitetet larta të prodhimit. Ma vonë, o ba domosdoshme që ne të kalojmë edhe në sektor tjerë, si që janë dhomat e gjumit, këndet për familje, çdo gjë, arredimin e shtëpisë, së gjornat për që i takon të produktet që përdor një shtëpi. Ndërkohë, nëse mund bëjmë një përmbledhje të kapaciteteve tuaja prodhuese për punuese, qoftë për atë që mbetet në vend nga kërkesa këtu shqiptare, por edhe jashtë, afërsisht në vit sa janë kapacitetet prodhuese dhe për punuese nga Ardeno? Kapacitetet prodhuese janë të larta, për sa i përket se ambientet tona aq marrin kapacitete, se do të kesh edhe ambientet mjaft mëdha, në prodhimi personalizuar nuk i shton shumë kapacitetet, ndërsa prodhimin seri kemi kapacitetet mjaftueshme, kemi deri në 500 karrike në ditë, po të kemi shitje, kurse prodhimet e tjera të personalizuara i kanë kapacitete më të vogla, që ne i bëjmë, i dizenjojmë, i realizojmë me mjaft sukses. Ka kërkesa edhe për shkak të njësive të reja akomoduese turistike flas në vend, hotelet, njësit ka? Po, kemi mjaft kërkesa, sidomos për hotelet e reja, për dhomat e gjumit, për karriket valina që jemi brend kudo dhe punojmë mjaft mirë me ta. Si shikoni të rësi këtë industri dhe rolin që ka Ardeno për të dhënë një shtys, jo vetëm Shqipëri, por edhe për te, si që thamë? Industria për punimet mobilive ta është gjithmonë në ngritje. Ne shohim vazhdimisht që po ngrihet, hapen firme të reja, ka kërkesat vinë në bazë ndërtime të reja, kur shef ndërtime të reja dhe kërkesa për mobile janë të gjitha të shumë llojta. Dhe ne shpresojmë e besojmë që do të jetë një ecuri mjaft e mirë, edhe punojësit të ri, edhe mobilët të ri do kenë mjaft punë për të realizuar në arredim e mobilim të familjet, të hotelet e restorantët. Pra, prishmërit për kontratat, porosice dhe nga jashtë dhe nga brenda duken pozitive në të ardhmen? Janë porosit nga brenda jashtë janë mjaft pozitive, sidomos nga jashtë, ne kemi pas kërkesa nga firma zvicerane, nga firma austriake, nga firma gjermane, deri dhe në Amerikë për të prodhuar në seri. Mirë po, kapacitetet tona nuk lejojnë serin, se kërkojnë shumë me kontinjer, dhe për momentin e si nuk keni menduar të zgjeroheni më tej me sipërfaqe, me magazina, me prodhim? Shumë shpejt besoj se do bëjmë edhe zgjerime, të gjejmë vende ku ka dhe fuqi punëtore, se në Tiranë fuqia punëtore po reduktohet pak a shumë. Mendoni të ndërtoni fabrika në qytete tjera? Patjetër. Mund zbulojmë diçka? Unë kam një repart aktual në Laç, edhe me sipërfaqe të mirë, kam dhe asistencë njohje atje, dhe besoj që të spostoj një pjesë të fabrikës në Laç, ku edhe fuqia punëtore është më e lirë. Është më thjesht përgjetur. Gjithsesi ju keni bërë, ja keni dalë me fuqinë punëtore brenda vendit, ende nuk keni shkuar tek të huajt, apo jo, siç kanë përfunduar disa kompani apo disa biznese në vend? Unë ka 30 vite në këtë biznes dhe për 30 vite mund të kem 10-15 veta që kanë filluar të punojnë me mua. Ka dhe 20 vite, 24 vite që punojnë dhe nuk janë larguar nga firma Ardena. Dhe shpresoj, unë kam shumë të pak largimin e punëtorëve, nga që jena të lidhur, ngushtë me ta, me kanë ndihmuar, i kam ndihmuar në rastet veçanta dhe ata nuk pranojnë të largohen për asnjë lloj kushti. Teksa na shpjegoni këtë qëndrueshmëri me stafin tuaj, që është gjë shumë pozitive, cilat janë disa nga mësimet tuaja më të rëndësishme që do doni t'i ndanit me të rinjt edhe për t'i nxitur të futen drejt rrugës biznesit, pse jo edhe në këtë industri?
Ne vazhdimisht kemi bërë mësime treguese, sidomos me fakultetin e pyjeve, ata vijnë bëjmë mësime aty, i kërkojmë, kanë dhënë asistentin e tyre dhe kanë marrë asistentin tonë dhe kemi qenë gjithmonë të kënaqur, i kemi marrë në praktika mësimore me nga 1 muaj 2, ku edhe marrim nga ne, edhe ne marrim nga ata. Dhe unë besoj se ne do të thithim të rritë që të vazhdojnë këtë punë, me se është një art i veçantë, kudo në arredimin e familjeve. Teksa sot numërojmë 30 vite sukses të kompanisë suaj, si shikoni prezencën në tregjet ndërkombëtare në të ardhmen, besoj në zgjerim e sipër? Thash edhe më parë, ne kemi shumë kërkesa për jashtë, me që ata mendojnë se Shqipëria është një vend i vogël, ka fuqi punëtore të lirë, po është i çik e vështirë për arsye se edhe këto fuqia punëtore vërtet është më lirë se jashtë, po lante para mungojnë këtu se na pjesën kryesore i marrim aksesorët nga jashtë. Dhe ajo përban një ngërc në zhvillimin e ecurisë për të shitur jashtë. Një kërkesë apo një pikë që vlen për të ngritur që mund të zgjidhi problematikat apo pengesa që keni në sektorin tuaj, keni disa kërkesa qoftë drejtuar autoriteteve përkatëse që mund ta përmirësojnë më tepra sektorin industrisë së përpunimit të drurit në vend? Ne mira do ishte moratoriumi që të hiqet, me që bani disa vite dhe besoj është se stabilizohu situata në përpyje, edhe kërkojmë me ma shumë se nga ana qeverisë të mos ketë shumë puna që punojnë jashtë nërmarrje të mëdha, punojnë në për bëdome, në për familje, ku punojnë burë e gru, dhe ajo na shqetëson se ata kanë mundësi të shesin ma lirë, kurse ne përballojmë gjitha taksa, shpenzimet e kohës, pastrimit, gjelbërimit dhe kjo na pengon në daljen e tregut të lirë. Dhe me thanë, përfitojnë këta të vizhgjit një treg goxha të përfillshëm.